Rini qet, lezer dhe motra, nuk ka vend për panik inshallah. Të paktën për këtë gjë që u bë shqetësim. Kjo është vetëm thjesht izolimi i strukturës ka qenë. Kur është hequr shatia. Zoti rujtë dhe Zoti beqatoft. Bismillahirrahmanirrahim, ja ku jemi te xhamia e Tembeut. Duke marrë shkas nga shqetësimet që kanë ngritur disa vlezër, disa besimtar ose ndonjë portal kanë përhapur, domethënë në rrjetet sociale se minarja e Tembeut është krisur. Ishim edhe nga brenda strukturës minares, edhe nga jashtë. Folëm edhe me punëtorët. Kjo që shikohet këtu nuk është krisje, po struktura e llamarinës që ka qenë, që ka mbuluar gjithë xhamin kur janë bërë restaurimet, ka qenë e izoluar tek minarja me silikon edhe me shkum që mos hyjë gështira kur shkon çatia. Kështu që nuk ka vend për panik vëllezër. Është çik vështirë se edhe skela është e pafiksuar, domethënë se është në çmontim e sipër. Ja ku jemi. Bismillah. Nuk ka vend për panik. Kjo është vetëm silikon. Dhe shkum, nuk është çarje në strukturën e minarës, e cila do pastrohet inshallah.